burri. Se mendoni kështu. Do t'i lutem shtetit shqiptar, policisë shqiptare të zbardhë çështjen. Do t'i lutem të zbardhë çështjen. Do t'i lutem kanaleve dhe rrjetit televizorit mos më anxhini fytyrën, mos më ranoni në rrjete sociale me TikTok. Motrën ma vrau burri. Do t'i ankuar për 30 minutë. Do t'i lutem shtetit shqiptar zbardhë çështjen. Se në qoftë se nuk do të zbardhë çështja, unë fëmijët më kam martu babanisë atë vesh që kam fëmijët e arritur. Do të ushqej gjithëve me ushqim, se unë di se jetoj një shtet që gazeta do në ushqim. Unë do të ushqej ju në qoftë se nuk më zbardhë çështja e motrës. Po thuaj që do. Ashef makinën me targa greke. 17 vjet turk të rrugëve Evropës. Si e zhvilluat që e vrau burri? 23 vjet martes, 23 minuta të bardha me atë burr nuk i ka pa. Në gjerë rjetës...